ulun një koleg. Edhe të gjoni njëri tjetrin që të saksojmë rindin e ditës. Zoti Berisha. Gjire jashtë. Do flasë aty. Shumë. Doktor, keni fjalën, doktor? Po pra. Flamur mund ta lirosh vendin tani? Jo, mos ta lirosh. Jo, po do ta liroj vendin se 10 veta aty nuk do rini. Se nuk ju vjen as zëri, nuk ju dëgjohet në sallë. Të dashur qytetarë dhe qytetare, kjo që ndodhë sot në ditën e fundit parlamentit është jashtë çdo lloji, ligji, morali dhe rregulli. Këtu vendosin me cinizëm ekstrem të dënojnë shqiptarët, të dënojnë studentët dhe de facto të mbyllin fakultetin e mjekësisë. Unë ju them ju këtu pas të gjithë çerek shekullin mjekësi, po t'isha student kur nuk do regjistrohesha në një fakultet që më imponon të këte që ju doni të impononi atyre. Ky është një shkatrim që i bëni ju sistemi shëndetësor dhe është absolutisht në përputhjen më të plot në doktrinë Çubilovicit të shpërnguljes masive shqiptarve nga Shqipëria. Turp, turp një mjerë turp. Shkoni tek mjetet e diktaturës për të zgjidhë problemin numër 1, që është problemi i shëndetit të qytetarëve. Së dyti, ligji i akademisë është historia më e turpshme në 30 vite, e thash dhe dje, dhe proni si ata në shpellën e Borizanit, për të zgjatë mandati një njeriu që smeriton të qëndroj një ditë dhe që është produkti një marrëveshje kriminale, midis Edi Ramës dhe Tom Doshit. Ju veprojnë këtë mënyrë, do të rikujtoj këtu se këni qenë të gjithë një pjesë madhe juja këtu. Kur ai kryetari juaj që tani është në Bafarak, mos drejtuar në të sallë duke më kërcënuar se do më hiqte titullin e profesorit, me të vetëm gjë që isha dakord me te. Por çfarë duam ne, që kemi 30 vite, që jemi larguar nga shkenca, që zbëjmë një ditë studim, që s'kemi asnjë kontribut të shkencë, por merrem me politikë, të zëmë vedhën atyre që studiojmë nga mjezi gjerë në darkë. Po Gjinushi, çfarë politike ka bërë, çfarë studimesh ka bërë, marrëveshjen me Tom Doshin, të lutëm, marrëveshjen me Tom Doshin, po ka histori më të turshme, e justifikoni këtu me Ismail Kadaren, hajde të vendosim me ligjë, Ismail Kadaren antar avi, antar i përjetëshim i akademisë, po të krahasosh Gjinushin me Ismail Kadaren, është një lojë, si të krahasosh atë rajën, me shkopinë dorë, me pastorin të themi këtu, ku është në kishë, jo në parlament. Ku është në kishë, jo në parlament. Se këtu në parlament e harron Biblën merët me manifestin. Së fundi, do më fali zonjë, nuk ke fajti që deklaron se, asë një qindak nuk kalon nga buxheti shtetit. Nuk dhe faj. Se djegësat ja u kanë shuë memorien, ja u kanë zhduk morali, pjesës dërmuset kësaj qeveria dhe kanë shtuar në organizatë kriminale. Zonja kryetare, të dashur kryetar, po ju informoj, se me një marveshje të firmosur nga personat që do i lezoj emrat, vetëm në vitin e parë, djegësi i Tiranës ka marrë nga qeveria shqiptare 6.4 milion euro, bashkia e Tiranës 1 milion euro, gjithsej 8.5 milion euro, sepse shifra totale, jo, 7.5 milion euro. Vitën e dytë,
ka marrë 6.2 milion euro nga qeveria shqiptare, 1.24 milion euro nga bashkia Tiranës po taksat shqiptarve, nga fondi kushëzuar, fondi pa kushëzuar. Më fali, vitin e tretë, në radhë janë bërë gjerë tani 64 milion nga aparate buxhetit të shtetit, që zonja thot se janë nga kontingjenca, po ti e ministrë, moj zonjë, si mund të flasësh në këtë mënyrë, po kontingjenca ndahet çdo vit nga buxheti i shtetit, dhe kontingjenca ndahet çdo vit për emergjenca, për fatkeqësi natyrore, kurse këto janë përdorë për mbush xhepat e kontot e Edi Rams, e një lagaçit dhe ministrave të tjerë. Ju zonjë që thatë këte gje para parlament të të mërshme, ju jeni ajo që keni ndaluar hetimin tatimor kundër Klodian Zotos dhe e keni bërë këte, kam këtu shkresat, po duhet t'i lexoj, e keni bërë këte në prag të zgjedhjeve. Ndaj dhe ju, ato deklarata i bërni duket se jeni e zhytur edhe ju në aferën e djegësave dhe e një antare besnike organizatës kriminale. Tani do më fa një zoj edhe një minut, lezoj pak ata... Zotë Berisha, po keni marrë 3 minuta, përveç 3 minutave që ju të procedura. Shiko, mund dhe jemi gjatë në kuvend, sot, su që mund të shfrytëzoni kohën edhe më vonë. Të lezoj vetëm firmatarët e marrëveshjes, kaq, se kjo është me interes. Po, Valbona Balgjini, drejtore përgjithme shërbimeve mështetëse, Pluma Beshi, drejtori përgjithme politikave mjedisore, Erjon Murataj, specialist në Antrako, Sidita Temali, Namik Simigiu, Taulan Tusha, Etleva Kondi. Ky komision ka vendosur këto dhe kësaj marveshje i ka qëndruar një për një qeveria. Aja kuptoni ju morë pëse nuk vjena i këtu kam përë. Aja 2 metroshi. Se paloset. Së fundi, unë kërkoj. Detyrimisht në gjelen jashtë rendit të ditës. Të ligjit akademis, të ligjit për studentet dhe të ligjit për kanabisin. Nuk mund të kaloj ligjit kanabisit sepse është një rrezik madhor për sigurinë e Shqipërisë, për sigurinë e rajonit, për sigurinë e bashkimit evropian. Është rrezik madhor. Rrit në progresion gjeometrik potencialin e eksportit të krimit nga Shqipëria, në rajon, në bashkimin evropian dhe në botë. Fjalën e ka zoti Ali Zoti.